Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi edhe sonte në emisionin Bardhëzi për diskutuar tema të ndryshme sa i përket çështjes fetare. Sot do të flasim për pasurinë, bekim apo sprov për njeriu. Këto dhe shumë çështje të tjera do i diskutojmë me teologun Ardian Sejdiu, ligjërues dhe imam në xhamin Koha në Gaç këtë Ferizajt. I nderuar, faleminderit shumë që sonte jemi neve. Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit për ftesën, përshëndetje juve dhe gjithë ato që na dëgjojnë, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Amin, faleminderit ju edhe për juve gjithashtu. Po flasim për pasurinë, diçka që në fakt shumë shpesh hoxh punojmë, harrojmë. Edhe punojmë edhe harrojmë Zotin. Po unë po të drejtohem me pyetjen direkte se është Zoti i drejtë me të gjithë? Nuk ka dyshim se Zoti i Madhërisht është i drejtë, është absolut. Dhe drejtësia e tij manifestohet në gjitha mënyrat e jetës. Dhe se nëse shohim jetën e kësaj bote që dikush ka pasuri dhe dikush nuk ka pasuri, kjo nuk është kriter që mund me vlerësu se është Zoti i drejtë apo nuk është Zoti i drejtë. Po, jo vetëm ma dje këtë pyetjen hoxh, se pyetja ishte nëse është Zoti i drejtë me të gjithë. Atëherë ka njerëz që thonë është i drejtë me të gjithë, hoxhallarët po thonë që Zoti është i drejtë me të gjithë, por pse ka dy kategori njerëzish, të pasur dhe të varfër? Sepse çka do që të ketë njeriu në jetën e kësaj bote, e ka prej Zotit Madhërisht. Edhe varfërinë? Edhe varfërinë. Sepse njeriu, njeriu në jetën e kësaj bote, çka do që të kapi pasurisë, ai ndoshta çata se ka merituar. Pra pasuria më e madhe është jeta. Dhe Zoti Madhërisht të gjithë i ka dhënë jetë. Po pse ekziston kjo disproporcion mes shoqërive? Sepse nëse shoqëria është e njanshme, atëherë nuk i përket, pra nuk është cilësi njerëzore ajo. Për këtë arsye do të patjetër me pas një disbalancim të vlerave, në mënyrë që të ndërlidhen njëra me tjetrën të funksionojnë jetës. Por kjo nuk është kriter që mundet me kontestuar dhe Zoti na ruaj me mendu dikush se Zoti është i padrejtë, sepse ndoshta ne kemi më shumë se që meritojmë, edhe padyshim se po. Njeriu në jetën e kësaj bote ka shumë më shumë se sa që ka merituar me pas. Është më shumë sprov e rëndë me qenë i pasur apo i varfër? Na duhet të nismi nga një kant, se pasuria në jetën e kësaj bote është vlerë e shtuar në dorën e njerit, por jo gjithçka. Dhe përmes pasurisë Zoti Madhërisht më ka vënë në sprov njeriu. Dhe tash cila është sprova më e rëndë, të jesh i varfër apo të jesh i pasur dhe të mos e menaxhosh pasurinë si duhet. Nëse analizojmë këtë fakt, më së shumti që kanë me vujt nesër në botën e përjetshme dhe kanë me psu më së shumti janë ata të cilët kanë pas pasuri dhe se kanë menaxhuar në mënyrën e duhur. Dhe më së shumti që privilegjohen nesër në botën tjetër janë ata të varfër durimtar, të cilët me ndërgjegje të pastër e kanë kaluar jetën kësaj bote, tu bë domosdoshmë për sfidave dhe tu shpresu në ditë me pas problemin të Zotit Madhërisht. Por kjo nuk nënkupton se njeriu duhet me pas ambicie, që të sqarohemi publikisht. Në jetën e kësaj bote, besimtari, muslimani, duhet me pas ambicie të larta dhe duhet me bë përpjekje maksimale me arrit qëllimet më të mira të jetës. Dhe kur japmi gjithçka nga vetja për t'i arritur qëllimet dhe nuk mund t'i arrijmë, atëherë kthehemi dhe e kuptojmë se kjo është hisja që Zoti ka ndarë për neve. Sepse fundit pasuria nuk është rezultati i mendjes njerit. A dini sa njerëz kanë pasuri më shumë se sa që kanë mend? Dhe a dini se sa njerëz të varfër kanë mendje të mëdha të ndritur, megjithatë nuk arrin pasuri, sepse kjo është thjesht sprovë e Zotit të Madhërisht. Pra, hoxh, se kur një njeri është i pasur, na thojmë ishi Zoti, ishi mëshëm, i arriti të gjitha. Do të thonë, kjo është... Jo, nuk është kriter. Nuk është. Jo, edhe kjo argument që ka thuni ju, që ka pyetni ju, demantohet fare lehtë. Nëse e bën një analist njerëzve përrejthi. A di sa njerëz të mençur janë të varfër? Po, ka. Pra, nëse është pasuria rezultati i mendjes, pse ata janë të varfër? Pra që të kuptohemi njëherë mirë, pasuria është dhuratë për e Zotit Madhërisht, ja jep kujtdo sa të do. Nuk është për mençurisë e njerit. Dhe kur e kemi fjalën këtu, Zoti në Kur'an na thotë, unë jam ai i cili furnizoj njeriu sa du dhe si du. Jep ku na du sa du. Pra nuk është rezultati i mendjes së njeriu, por është thjesht dhuratë e Zotit të Madhërisht, me cilën Allahu e vën në sprovë të pasurin dhe njëkohësisht pasuria është vetëm një formë, një mjet me cilën njeriu i realizon qëllimet jetës së bote, por jo gjithçka.
Dhe kur I referohemi pasurisë për shembull, ai bëjmë një analizë mes të kaluar dhe tashmës. Edhe në të kaluarën ka pas pasunik. Po nëse e krahasoj me pasunitë e sotit, ai si ka pas shumë çështje që I kanë sot pasunikës e bote. Po megjithatë është konsideruar pasunik për shembull. Në kohën e vet. As I ka pas shumicën e të mira që kemi ne sot. Pra pasuria është relative, është diçka që shkon dhe vjen, por është saktimi I Zotit. Saktimi I Zotit, a mujna mu lut, hoq më thonë, o Zot, falem pasuri? Po. Është e drejtë se cilit njeri. Thash që në fillim të fjalës se në jetën e kësaj bote, njeriu duhet me bë përpjekje maksimale me arrit qëllimet më të mira të jetës, me jetu dinitetshëm, me jetu edhe I pasur, me shfrytëzuar çdo dhunti që ka dhënë Zoti I Madhërisht. Por natyrisht në korniza të shpjegimit që jep Zoti I Madhërisht. Jo të bëhet pasuria gjithçka. Beleon ka pas pëlqyer një thonje dhe shpesh e postoj atë. Kujdes nga ai që ka gjithçka përveç ka veç pasuri dhe s'ka gjë tjetër. Sepse njerëzit më të rrezikshëm këtë janë ata të cilët kanë pasuri dhe s'kan asgjë tjetër përveç pasurisë. Pra s'kan dinitet njerëzor, s'kan vlera njerëzore kështu me radhë. Pra ne duhet të jetojmë dinitetshëm, bëjmë përpjekje maksimale të jetojmë mirë, të vishim mirë, të ushqehemi mirë, por nuk është ky targeti I jetës, nuk ka objektivi I jetës pasuria. Pasuria vetëm një mjet me cilën mund të realizojmë një pjesë të ambicieve të jetës. Që ta lehtëson jetën, por në fakt në cilin moment për njeriu pasuria bëhet sprov për të? Pasuria bëhet sprov në çdo moment për njeriu I cili në radhë parë e ka arrit pasurinë përmes rrugëve të haramit. Edhe bëhet sprov për ato njerëz të cilët e kanë arrit pasurinë dhe e menaxhojnë jashtë ligjeve të Zotit të Madhërisht. E menaxhojnë dhe shpenzojnë pasurinë në gjëra të cilat I ka ndaluar Zoti I Madhërisht. I promovojnë antivlerat, shkatrojnë familje, shkatrojnë shoqëri, bëjnë padrejti përmes pasurisë kështu me radhë. Këta janë në sprov të madhe. Për këtë arsye me që kemi fjalën këtu, sa është interesant një profilizim që pejgamberi alayhis salam ja ka bërë njerëzve në jetën e bote. Ka thonë në këtë botë janë 4 kategoritë të njerëzve. Thotë kategoria e parë janë ato njerëz që Zoti I Madhërisht ju ka dhënë pasuri dhe ju ka dhënë mendje. Dhe këta me mendje e menaxhojnë pasurinë. E dinë cili është haki I Zotit në pasuri, cili është haki të varfrit në pasuri, cili është haki I familjes në pasuri. Tha kanë pasuri dhe në të meqëm. Kjo është grupi I parë I njerëzve. Grupi I dytë I njerëzve janë disa njerëz në jetën e bote që Zoti I Madhërisht ju ka dhënë mençuri, por s'ju ka dhënë pasuri. Edhe këta lutën dhe thojnë o Zot, sukur neve na kishë dhënë pasuri, që na ke dhënë dije, na me diturinë tonë e kishim shpërndar pasuri në mënyrë më të mirë të mundshme. I kishim shërby familjes, shoqërisë, rrjetet e shumë radhë. Grupi I tretë I njerëzve në jetën e kësaj bote janë ata të cilët Zoti I Madhërisht ju ka dhënë pasuri, por s'ju ka dhënë mençuri. Dhe ata nuk e dinë hakun e Zotit Madhërisht. Ju mungon dija me ditë se kush e ka dhënë pasurinë. Çfarë haki ka Zoti në pasurinë tyne? Cila vlera që Zoti ja ka dhënë? Cila sprova në cilën po e kalojnë? Pra nuk kanë dije me kuptues se deri ku arrin profili I pasurisë. Dhe ata shpenzojnë në gabune duke I hak Zotit, familjes, shoqërisë shumë radhë. Dhe grupi I katërt I njerëzve, një se boten ata të cilët Zoti I Madhërisht s'ju ka dhënë pasuri të madhe, s'kan pasuri, por njëkohësisht s'kan as dituri. Këta janë të sprovuarit. Dhe këta shpërblen mbas në jetët. Nëse këta kanë qëllimin e mirë, o Zot, sikur të më dhashe pasuri dhe dije, unë I kisha për ngja filanit. Se në jetën e bote kena modele të pasunikëve të mirë. Dhe në jetën e bote kemi model të pasunikëve të këqij. Pra kemi model të mirë dhe kemi model keq. Dhe ai që s'ka shka thot, o Zot, sikur ti të më kishe nderuar mua me pasuri, unë do të kisha ndjek rrugën e filanit. Isha baba mirës, kisha ndihmuar të varfërve, kisha ndihmuar familjes, kisha jetuar dinitet shumë me radhë. Pra ky shpërblet mbas në jetën qëllimet që pra ti I njihet shpërblimet. I njihet shpërblimet e Zotit. Po, hoq, ka qenë pejgamberi I pasur? Pejgamberi alayhis salam ka pas mundësitë me jetu njëri më I pasur I kohës. Por e ka zgjedh modestinë. Pse? Sepse si pejgamber I Zotit të Madhërisht, ai nuk ju ka bërë ngja mbretërve. Si pejgamber I Zotit të Madhërisht, ai nuk I ka bërë ngja mbretërve. Edhe pse ka pas mundësinë të jeton si mbret, në kuptimin e pasurisë së fjalës, pushtetit kështu me radhë. Po e ka zgjedh modestinë. Dhe interesant është kjo çështje. Ai e ka nxit njeriu të bëhet I pasur. Por vetë s'ka qenë I pasur. E ka zgjedh modestinë. Dhe sikur imagjinone ta kishte zgjedh pejgamberi sa të jeton I pasur. Çfarë vlere kishin pas fjalët e tij kur ka fol për dhimbjet e të varfrit?
çfarë vlerë kish patë kur kish fol para të varfërve? Ose çfarë vlerë kish patë kur kish diskutuar për ndjeshmërinë? Kur njeshin thonë po mirë ky fol se ky po fol në terren ç't populli. Po ai ka përjetuar gjitha filtrat e jetës për të qenë modeli më i mirë që mund ta posëdon njeriu. Nëse je lider i shtetit, e ki shembull pejgamberin. Nëse je burr i familjes, e ki shembull pejgamberin. Nëse je rrit i varfër jetim, e ki shembull pejgamberin. Nëse do të rimni, e ki shembull pejgamberin. Nëse do mençuri pejgamberin. Pra gjitha filtrat që mund t'i kalon njeriu në këtë botë, i ka kaluar pejgamberi për të qenë modeli më i mirë i mundshëm. Pra ai ka zgjedh vet që të jeton modest dhe modestia e tij e ka pushtuar botën. Bile në raste të ndryshme, kur kanë ardhur persianë të asaj kohe, egjiptasë të asaj kohe, me taku pejgamberin dhe me pranu islamin, me dëshmu që pejgamber, ata kanë imagjinu një pejgamber patriarkal, një njeri të fuqishëm, me një roje të madhe, në karrika të arit, i pushtetshëm ku diçka. Dhe ja që kur kanë ardhur dhe kanë taku njeri thjesht, me rroba të thjeshta, dhe ato të mëshmit kanë thonë kjo është cilësia e pejgamberëve. Ky është çështu sepse ky është me të vërtetë njeri shpirtëror, nuk është egoist. Pra, pejgamberi e ka pas mundësi të bëhet i pasur, por ka jetu modest. Në jetën e kësaj bote, njeriu nuk duhet me zgjedh jetën e varfërisë, që të jemi të qartë. Po nëse Zoti i Madhërisht i ka dhënë kaq, ai do ta zgjedh rrugën e durimit dhe vlerave, sepse më mirë është të jetohet me dinjitet, i varfër, në atë kuptimin jo klasik, por që si ka shumë sene të kësaj bote, e të jeton me dinjitet dhe me vlera, se sa i pasur dhe pas një vlerë tjetër përveç pasurisë. Nga se pasuria nuk ta mbulon vakumin e ndërgjegjes. E as vlerën e dijes, por thjesht është një mjet me cilën ti mundesh me realizuar një pjesë të qëllimeve të jetës së bote. Kemi dëgjuar shumë njerëz që kanë arritur gjithçka në jetë në aspektin e pasurisë, po prap ndihen bosh. Pse ndodh kjo te disa persona, se unë kam parë që ata fillimisht mundohen të gjitha egot e tyre me i plotësu në mënyrë monetare, por kur gjithçka provon, prap ndihet bosh. Është mosbesimi në Zot kjo? Sepse kjo është një argument që ne e shpjegojmë në Kur'an. Edhe që duhet t'ja shpjegojmë edhe njerëzve të shekulli. Se pasuria nuk është argument i lumturisë së bote. Nuk të përmbush. Nuk të përmbush. Dhe ki fakte në të gjitha shtresat njerëzore. Në të gjitha etapat në përcën ka kaluar shoqëria njerëzore. Se pasuria nuk është rrugë e cila ty të bën të lumtur në jetën e kësaj bote. Pasuria është mjet, e sidomos ata të cilët e kanë pasurinë objektiv. Ata kanë me dhënë gjithçka të jetës. Kanë me arrit veç pasurinë, ama kanë me mungu gjithçka në jetën e kësaj bote. Se ka objektive, ka target pasurinë. Pasuria është mjet për me arrit dikun tjetër dhe jo më bë objektiv i jetës. Dhe ata që kanë objektiv të jetës pasurinë, kanë me shpenzuar energji të jashtëzakonshme në jetën e kësaj bote. Kanë me lanë mangu shumë gjana të kësaj bote, në familjen, në shoqërinë rreth. Dhe në ditë kur bën të pasur, kanë me kuptuar se kanë humbur gjithçka. I ka menduar veç pasuria. Ka humbur njerëzillaki, ka humbur vlera shpirtërore, ka humbur objektivat e jetës shumë radh. Pra, pasuria nuk është argument se njerëzit janë të lumtur. Dhe një shembull thjesht, me që ju jeni edhe sociologë me profesion. Sot ku po flasmi për statistika, e dini që shtetet më të pasura të botës, me standard më të lartë jetës, e kanë prinë në listën e parë të vetvrasjeve. Vetvrasjes, po. Shtetet skandinave. Pse prinë? As ka pasuria e cila i ka bërë të lumtur të njerëzve? Pse prinë në listë me depresion shtetet më të pasura të botës? Sepse materialja nuk e ngop shpirtërorën. Është shumë interesant kjo punë. Materialja nuk e ngop shpirtërorën. Shpirtërorja ka një mbretëri tjetër. Shpirti ka një mbretëri tjetër ku ai duhet me gjetë qetësinë, jo përmes pasurisë. Pasuria mund me ka një element, pe qindra elementeve të bote, por jo qëllimi. Dhe fatkeqësisht në mas luftës në Kosovë, shohim njerëz për shembull që kanë dështuar në kuptimin e lumturisë dhe ata vetë e dëshmojnë këtë, për faktin se kanë menduar që pasuria është pika, targeti ku arrin, e kur e kanë arrit këtë çështje kanë pa që rrugëve ditë e pasuria kanë lanë shumë gjana pa plotësuar dhe ndihen bosh. Ndihen domethënë pa përmbushur. Kanë të lashe tjera të jetës, pra ne në Islam e menaxhojmë kështu, ne themi pasuria është vetëm mjet, por nuk është qëllim dhe nuk është fundi, dhe nuk është pikë nisë nga cilat nisen për shembull objektivat e jetës. Thjesht është një
një mekanizëm që mund të shfrytëzohet. Në anën tjetër, hoq, kemi shumë njerëz të cilët kanë vështirësi ekonomike në jetën e tyre, nuk mundohen shumë, meqense me aq sa kanë lexuar kumpa që puna është farz sipas Islamit. Dhe thonë, mu kështu ma ka shkruar Zoti, dorëzohen komplet para jetës dhe vazhdojnë jetën veç me bukën e gojës. Çka thot Islami për këtë kategori të njerëzve? Këta kanë pikpamje të gabueshme për jetën, kanë pikpamje të gabueshme për jetën, dhe më e keqja, këta nuk e kanë kuptuar fare Islamin. Edhe disa prej xhallarëve të cilët e promovojnë këtë ide se puna nuk është farz, ja kanë huç me të madhe në këtë çështje. Me të madhe. Sepse ka disa farze që nuk ka nevojë më ta përmend Zoti. Sepse të ka dhënë mend me kuptuar që lidhet me proceset jetës. Okej. A është farz me ndërtu xhami me fal namazin? Që ndërton xhamin pa punu? Si shembull, a është farz namazi xhumas më val? Ku e fal namazin nëse s'ndërton xhami? Namazi A xhumas. është farz me shku në shkollë? Falet veç. Ku shkon në shkollë nëse ti s'punon? Ç'është bëhet shkollë pa punë për shembull? Pra ja kanë huç me të madhe dhe tash. Jo vetëm kohën tonë, po gjatë gjithë historisë së Islamit jemi taku, ka njoftë historia njerëz, grupe fatkeqësisht shoqërore, të cilët e kanë keq kuptuar kaderin e Zotit. Sepse Zoti i Madhërisht na ka porositë marrë shkaqet te dunja. E ka porosit njerin. E pastaj kur njëri merr shkaqet, Allah thotë tash mbështetën mua. Sepse të ka besu ty si njeri Zoti, ka kriju për mision, të ka dhënë mendjen, fizikun dhe të ka thonë ec. Belonen xhuman e kaluar dash një shembull se kështu ful për kriteret e jetës dhe mrinat e kriterin e ndonjë i jetës së shkaqet. Dhe dash një shembull thjesht. Tash pikërisht për tash apo fleti që na u le tash me temën. A keni pa shpend që jetojnë fole dhe në mëngjes Zoti i Madhërisht thotë ato dalin të uritura kthehen të ngopra në shtëpi. Por e kanë një detyrë ato, do të më dalë për folesë. Dhe thash një dietar e boni një analizë ta kështu. Një shpend, një tru, një shpend ta peshon 2 gram. Një tru i njerit para vazhdim 2 kg. Thotë ky shpendi e din se për me arrit qëllimet e jetës do të më dalë për folesë, a njeri me 2 kg tru flen dhe mendon se dikush tjetër ka obligim të jetën. Me furnizuar shumë radhë. Pra ka keq kuptuar misionin në jetën e bote. Pra ne nuk duam ta duam varfrin, përkundrazi, do të bëjmë maksimalen që të jetojmë dinitet shumë. Por nuk është target pasuria, dhe e dyta nuk mund ta fajsojmë Zotin me thonë kaç më ka shku Zoti nëse ne nuk i bëjmë detyrat që ne ka thonë Zoti i Madhërisht. Pra kanë gabim ata të cilët me një farë forme i kanë shuar ambicet e jetës dhe nuk e vënë në funksion potencialin që ka thonë Zoti i Madhërisht. Pra detyra jonë si njeri është me ja bo hizmetin punës. Me ja bo hizmetin punës. Por ndryshe kanë e fajson. Përveç vetës tonë s'kikon. Kuna ja lefoj nëse për shembull ti nuk i arrin qëllimet e jetës. Ata marrin një shembull thjesht në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Omeri pas ka kalu njerë rrugës e ka po dhe njerës ofër të nejtë aty. Dhe thot kush jeni ju? Ata thoni me filan një fisja atje ku di pe Jemenit, Hadramuftit. E thot çka bani ju? Thot na mbështet në Zotin. Omeri pas ka thonë, ata që janë mbështet në Zotin e kanë miell arën. A ju që s'ni mbështet në Zotin, ju se keni miell. A mundesh me shpresu me bigruni pa miell? Jo, e jotja si njërë është me miell. E jotja është me punu. E pastaj këtë maksimumin me dhonë, ki me gjetë ata që Allah ka bërë rrezik për ty, veç. Sepse edhe muni shumë këtë botë, nuk ta bjen pasuri. E disa njerëz punojnë kaq shumë në jetën e botës dhe dalin të varfër, sepse kaq që ka pas risk. Ama ai duhet me kry detyrën e vet. Dhe na duhet me kry detyrën tonë. Na ka besu Zoti më dhe mendjen, ne ka besu për shembull fizikun dhe çka është më interesante në këtë çështje. Zoti e ka mshef rrezikin. A ka mujt Zoti i Madhërisht m'ia bë me dije njerit pikut lind dekut des me pa trajektorin e jetës. Ka mujt m'ia bë Zoti të mos shmejta. Po pse s'ja ka bë? Sepse kishin humb ambicet e jetës. Ke pa njeri fillon mirë, mas 20 vjetës provohet. Sikur ta kishe ditë që s'provohesh. Çka kishe bë? Si kishe ro asaj rrugë heq. Po s'kishe mujt me ikë pesaj për shembull. Edhe ti ishe një shumë keq. E kishe prit me po, kishe prit momentin derisa të vjen. Kështu Allah e ka mshef. Ka thonë e kam pru njeri me risk. Vetë sa ka hisë në këtë dunjë e merr, po ja kam shef që kemi pas ambicie. Ambicie të larta. Keni pa njëri udhton në shembull 20.000 kilometra me shku me bë biznes. Harron, ai shkon mendja se s'ban më shku mendja për këtë punë, ndoshta atje ka pas shkuën e vdekjen. Ai ka shku për biznes. Dhe ana sjelltas për shembull. Po Allah ja kam shef që njëri me pas ambicie. Por ndryshe nëse
Nëse si respekton ligjet e Zotit madhreshëm, atëherë përgjegjësinë e bën vetë. Kur po përmend ambicjen hoxh, shumë shpesh njerëz smuren edhe prej ambicjes të madhe. Ku është ky limit i kufinit që duhet me pas kujdes që mos me pas ambicje të prume sa që me shkel edhe minjerin që e ki më të afërt për të arritur atë që të e don. E këto është një temë, pastaj një temë tjetër që e prek karakterin e njerit. Ne kur i referohemi ambicjeve të mëdhaja të jetës, ne po flasmi në suaza të normales. Na nuk po flasmi sepse kur kalon limitin e normales, ai njeri nuk është në rrjedh, për shembull, vetja. Për shembull, çka mund na imagjinu na jashtë normales. Me mbizitru hanën, për shembull, me kam ambicën me anal kajin hanës, për shembull. Kjo është ambicie e çmendur. Po na po flasim për ambicet e jetës që njeriu i percepton, i kapi, shef. Që janë bazike. Që janë bazike, për shembull. Dhe tash, njeri meqëm ka ambicje, po e zgjedhë rrugën të ambicja. Ku është dallimi mes atij që i shkel parimet dhe atij që si shkel parimet? Ky që nuk i shkel parimet, ky ka ambicie të larta, po shkon normale, tu e respektu parimin e ndërgjegjes, fisit, farefisit, rregullave të ekonomisë, kështu me radhë. Nuk i shkel, edhe pse ka ambicje. Dhe ky tjetri, i cili për shembull don me arrit te pasuria dhe ka ambicie të tepruara, e shkel rrugën e duhur, shkel parimet, edhe në ditë për ditë vendoshta arrin te pasuria. Gjë që në Islam është shumë interesant kjo punë. Na ka mësuar pejgamberi alayhis salam se nesër kur dalmi para Zotit me dhënë llogari, njeriu ka më pyet për pasuri dy mënyra. Një ka më pyet ç'e ka fituar pasurinë. Edhe dyta ku e ka shpenzuar pasurinë. Sepse ç'e ke fituar pasurinë mund me fitu pe halallit, por mund me shpenzu në haram. Ke më pyet ç'e ke fitu, edhe ku e ke shpenzu. Dhe tjetër, edhe njëti pyetët, ka e ka fitu pasurinë? Shembull, jam bëj i pasër, ka. A ke shkel në dinitet njerëzve? A ke bë tradhti në biznes? A ke mashtru në produkt? A ke shkel në ndërgjegjen e familjes, shoqërisë, të popullit? E kështu me radhë. Këto gjëra janë që njëri për ditëve jep llogari për të çështje. Dhe ne duhet me kriju një brez të ri, një gjenerat të re, e cila ka ambicie po ambicie pozitive. Ne duhet me kriju një shoqëri, e cila nëse e din se një biznesmen nuk është i ndershëm, mos mi dha respekt. Sepse pastaj e bën model të keqës. Po. Pra duhet e mi normalizon. Shumë e qartë. Ne duhet mi thon, merr shembull filanin, është i ndershëm, është pa korruptuar në shembull, nuk ka të lashë me shtet, ka bë biznes me njerëz për shembull, e ka produktin halal. Kjo është modeli i shoqërisë tonë, apo ndryshe ato që pasurohen në rrugë ilegale të janë model për neve. Atë që nuk po i diskutojmë, po hoq, sa është e vështirë me rujt modestin kur një njeri pasurohet? Ka njëherë nisim pak edhe më nahi vetja në qef, me ndryshu ndoshta nevoje pa nevojë një telefon, po nisna prima tjeshtës. Nëse kemi një telefon që ende në shërben dhe në krym punë, nëse po është i pasun e njek trendin, për shembull. Mandej ka edhe makinat, ka edhe veshjet, të cilat ndoshta shumë shpesh abuzojmë me to kur kemi më shumë kushte edhe të mira materiale. Sa është e vështirë me rujt modestin ku të bash pasunik, është një pyetje që peshon me ari kjo. Edhe në histori të shoqërive njerëzore, ka plot argumente që disa njerëz kanë dështu me qëndru në majet e suksesit. Pikërisht për këtë gjë. Pikërisht për këtë. Pasuria ja ka ndryshuar karakterin. Pasuria ka ndikuar në karakter. Për këtë arsye, po them në fillim, nuk është objektivi pasuria. Ai cili ka objektiv pasuria ka më ndryshuar. Sepse ka objektiv. Ai mendon që ka arritur çasta dhe tash pasuria e dirigon ata. Njeriu me karakter duhet me menaxhu pasurinë, jo pasuria me ta. Sepse ai cili e ndryshon pasuria, i bie që ai ka më pak vlerë se pasuria. E ata që se ndryshon pasuria, po qëndron parimeve etike njerëzore, dëshmon se ky e ka pasurinë në dorë dhe e menaxhon ky dhe jo pasuria ata. Dhe tash në kohën tonë, për shembull, mbas luftës tek nena, kemi parë raste të tilla plot. Se si ndryshon karakteri atij i cili dikur ka qenë i varfër dhe sot është i pasur. Ka ndryshuar me të madhe, krijohet përshtypje se ki punë me një person tjetër. Pse? Sepse ky e ka pas target pasurinë. Dhe nuk ka qenë i përgatitur të jetë i pasur. Sepse çka pasuri që ka arrit ka ndryshuar karakterin në familjen, shoqërinë kështu me radhë. Në Islam për shembull, ku e patë fjalën te luksi për shembull. Islami e pëlqen modestin. Edhe nëse je i pasur.
e pëlqen modestin, se ka ndalu Allahu që ti me shfaq pasurin që e ki. Por shumë ki që me pas një vetur të mirë, edhe ki pasurin mere, nuk ka problem. Por ka dalim të kalon në ekstravagancë, të kalon në provokim social. Ka dalim kjo situatë. Ti e merë shërben ty, shembull. Sepse në Islam i kemi 3 kategori të me një farforme të luksit, nëse mundem me thonë. E para janë gjonat e nevojshme. E dyta gjonat që i shërben të nevojshmës. Edhe e treta luksi. Një shembull thjesht për publikin që në kupton e nevojshme, që i shërben të nevojës edhe që luks. Jena për shembull me një shtëpi. Apo është nevojë. Po ka disa gjonat që i shërben nevojës. Po. Orën ditë. Për shembull, edhe ka luks, çka është luks? Për shembull, një llampë mund me kushtu 20 euro, edhe mund me kushtu 100.000 euro. Një vetur mund me kushtu 100.000 dhe ku me disa shtrenjtë. Dhe tash njerëzit që janë të pasur, por kanë një qëndrueshmëri, e kanë një karakter, e kanë një element social, shoqërisë për shembull. Ata nuk provokojnë. Dhe ku e kemi fjalën këtu, me që po flasmi, më ka bën përshtypje para në 3 muaj kam takuar një pjesë pasunikëve të ndaj që është shqiptar. Më ka thonë një shembull që jam di shumë i lumtur, shumë krenar, që kena në mesin tonë njerëz të tillë. Dhe më thotë kështu, s'pja për me në jam një për shkak të privatësisë. Dhe flasin njerëz pasaj për ta, që është e saktë kjo. Thotë e kam blen një vetur hoxh. Edhe gati një vjet nuk e kam çuar lagje veturën. E kam lanë larg, edhe kam shku në kam, se më ka marrë për fisit dhe farefisit ma pa veturën në shtrenjtë. E ata si kanë kushtet. Do në që si njerëzit dohen ti popullit, që se provokojnë ndërgjegjën e popullit, që se provokojnë varfrin, e kështu me radhë. Po, ti ki të drejtë të pasuruash, Allahu ta ka dhënë këtë mundësi, edhe ndoshta Allahu ka bërë risk ti mu pasuru, se pa dorë Zotit i sure merr atë pasuri. Po të paktën menaxhohu në mënyrë më të mundshme edhe mos u bën provokator, domthonë të shoqërisë ku jeton, sepse s'ka më keq se sa me fol për shëndet për ballë smutit. Dhe s'ka më keq se me fol për luks për ballë të varfrit. E ne jemi një popull modest, ne nuk kemi mrrinja lanat në standardin e pasurisë së madhe, pra ne duhet kemi kujdes se çka po promovojmë në jetën e kësaj bote. Po, okej, kur është rasti si e shpjegu t'jo hoq për atë personin që i ka ardhë keq me pa familjarët e tyre me makinë të re, në anën tjetër kemi edhe disa familjarë që nuk është nga lakmia, apo nga xhelozia të xhelozojmë se ti ke arrit më shumë. Na shohim që shumë familje prishën edhe për hir të pasunisë. Kjo ne nuk e kemi faj xhelozit. Vetë po e them publikisht. Ne njeriu nuk jep asnjë llogari përgjigje pse njeriu ka një smundje xhelozisë. Bile me një madhësia edhe xhelozia janë 2 smundje të rana, më të rana se smundja fizike. Por që janë të pastudiuara për njerëz. E din që xhelozia bën shkak dhe njeriu deka bën fotën jetës vet. Sepse aq shfelt sa aq shumë sa xhelozon për dikan, çaq këshia ka më të në familje. Në vend që më të mirat. Dhe tash ne nuk kemi faj pse ata xhelozojnë. Sepse me xhelozu ata që ka pasuri dhe ka dije, do me thonë ti për e xhelozon Zotin, sa i ka dhënë pasuri dhe dije. Po. Pra pse duhet me xhelozu dikan që Allah i ka dhënë? Në ka thonë pejgamberi alayhis salam, duhet mi xhelozu pozitivisht. Qysh pozitivisht? Nëse ka dije me thonë qysh s'pata dhone si ky, e ta shërbej dije. Kisha pas qaf me pas e dhone. Shumë me kjo hartë. Ose ta pasuria, o Zot, qysh s'pata unë sa ky pasuri, edhe të kisha dhënë ç'po jep ky. Ta njëti që e shpjegova. Shumë të fillim atje. Ama me xhelozu për shembull, edhe me pengu, edhe me kriju lloj sfide në familjen, shoqëri, pse ai ka ti s'ki, kjo është më mbyll një derë të rrezikit vetvetes tane, sepse një prej burimeve që i vjen në rrezik njeriu është edhe pastërtia e zemrës. Ti nëse ja ke dashur mirën ndikuj, në ditë kemi pas ato të mira. Po nëse e ke urrejt për shkak se i ka, as ato s'kemi pas. Sepse këtu vendos Zoti i Madhërisht. Të kalkulime nuk i bën njeri, po i bën Zoti i Madhërisht. Por këtë arsye kanë sot në jetën tonë fatkeqësisht shumë familje shqiptare shkaku i përçamjes, i degradimit të familjes është xhelozia e panevojshme. Pse duhet me bajt një gacë me veti kur s'ban dobi fare? Pse duhet me jetu me këtë breng se ka tjetri? Tu kanë të jeton e lumtër, e qetë,
lyp rreth Zotit Madhreshëm, i merr mekanizma në dorë dhe le të hecaj, nuk ka problem. Hoq shumë e qartë kjo, po në fakt kur po e përmend këtë pjesë, më kujtohet që ka shumë raste, ju dhe thajt që Zoti vendos se kujt i jep rrezik edhe kujt jo për momentin. Ka shumë familje, ndoshta edhe nana, që ndoshta dojnë me pa shumë mirë djalin e vet, edhe tash të mundu me shty për mirë, thojnë ti, a peshet tjetëri që shka bo, ti që kumete. A ka na i këshilla adekuate për këtë pjesë, sepse emocionalisht edhe djali edhe vajza ndikohet me energji negative, ku non stop i thojnë shpisti, a peshet shokun tënë, a peshet kojshin tënë. Është pak që e ndëgjojmë në përreth këtë pjesë. Po, kjo është mënyra që e nxitmi njerin për mi arrit qëllimet e mira. Nga njerë fatkeqësisht gabojna. Po. E zgjedhim mënyrën më të keqe të mundshme. Tu dasht me nxit për mirë, ne e krijojmë një derë të keqës. Po. Për shembull, në jetën se bote është normale me marrë shembuj të mirë. Po mënyrën që ja themi tjetrit. E vërtet. Ka dallim shumë të madh kjo çështje. Sikur shembull mjeku fatkeqësisht kur t'ia komunikon lajmin pacientit për një smundje të rëndë për shembull. Ai e gjen mënyrën e duhur që mos më lëndu emocionet. Dhe pejgamberi sa na ka mësuar në praktikë 100 herë për këtë çështje. Çu nxitet njëri për mirë duke mos e lëndu për shembull, duke mos e degradu. Dhe tash këtë luan rol mënyra, po kjo është ka të bëjë me individin. Ndoshta se ka qëllimin e keq, po mënyrën e ka të keqe. Pra ne ku t'japim shembull njerëzve, duhet me pa deku mrin fjala jon ndërgjegjet tina. Sa e ranon fjala jon. Sa e demotivon fjala jon. Edhe kanë për jamami për shembull. Po. Kanë për japmi për shembull. E se në familje është normali mi thonë për shembull. Pse banu si filani. Je kam me një gjenerat me ta për shembull. Edhe pse që t'jemi të qartë. Rrezik ka miliona rrugë. S'do me thonë që ti mundesh me njek një rrugë tina për më baj pasur. Sepse nuk ka vetëm një rrugë. Miliona rrugë të rrezikit, që i ka caktuar Zoti i Madhreshëm. Por që duhet ta motivojmë njeriu në mënyrë më të mirë të mosh, me vullnet pozitiv. Mi thonë çore nesër mja, kom më mirë se sotshmja. Zotin e ka dhënë detyra do të mi kry. Ndoshta vanohet edhe pak që e mirë, sepse në kohën ku pejtojmë na ti si e gatshëm për këtë mirë. Pra me gjithë një farforme, po mos me lëmë me stagnu njerin, mos me lëmë me domitu njerin. Dhe këto shembull e ka dhënë Zoti i Madhreshëm plot herë në Kur'an. Bile kur kemi fjalën te pasuria dhe te shembulli më i rrezikshëm që ka në Kur'an është shembulli në kohën e Musait. Ka qenë njëri prej ministrave të Musait alayhis salam, i cili ka qenë i pasur. Dhe e ka pas një model, e ka pas një shprehje shumë të keqe. Një herë në vit ka dalë në shesh me pasuri. Edhe të varfrit asaj kohe, të mjerët asaj kohe. I ka ftu me pas sa ka pasuri. Dhe normal njerëz kanë lakmu. Mi po herën e fundit kur ka dalë, Allahu thot Musa alayhis salam, thot kjo është dita e fundit për ta. Do ta sharroj, do ta fundosi me çdo pasurinë që ka. Sepse i ka prek zemrat e njerëzve. Edhe dalë ato të varfrit, edhe po shkruan Kurani. Njerëzit kur e kanë pa pasurinë, duke mos e ditë çka ndodh atina. Kanë thonë çu s'ne ka dhënë Zoti bilëm një pjesë pasurisë që ka kë. E kur e kanë pa dënimin e Zotit Madhreshëm, e ka përbi toka për zgjalli, që ato të varfrit kanë thonë falënderimi takon Zotit që s'na ka bohisen pasurinë e tij. E pastaj jeta aty në normal ka marrë një kohë tjetër. Pra edhe kur t'jap një shembull diku, na do më dhon shembull të mirë. Jo, ç'më thon individualisht. Po më thon ne kem shembull të mirë. Ti ki avësime mi arrit qëllimet, Allahu të ka falë në mënyrë më të mirë të mundshme, të ka dhënë dije, të ka dhënë fizik, të ka dhënë diçka, nuk ban mu dëshpëru, nëse ka më të pas sukses shumë ty, kjo është rruga e duhur e kështu me radhë. Po. Kurse te kjo pjesa e pasunisë hoq, një njeriu i shtohet apo i zvoglohet pasunia nëse ndan me të tjerët? Jo, është rregull fundamentale në ligjet e Zotit të Madhreshëm. Që ai që jep kur nuk bëhet i varfër. Përkundrazi. Ai që nuk jep rrezikon me shu pasurinë. Edhe më u kthy pasuria në bumerang. Sepse më e pakta që mund me ndodh ai që s'jep është Allahu ja merr lumturinë. Ti jep pasuri, po s'ki lumturi. Domos s'mundesh me shiu pasurinë që e ki. Ndërsa garancioni më i mirë për shtimin e pasurisë është bamirësia. Dhe garancioni më i mirë që pasuria më të kthy në vlerë dhe ti mja po hajrin është me nda me tjertë, sepse tjertë kanë hise
në pasurinë tonë. Dhe nuk mund të shpresohet me ardhur një kohë ku njerëz nuk kanë me pas nevojë për ndihmë. Nuk mund të shpresohet. Dhe nuk mund të shpresohet me ardhur një kohë që njerëz kanë me kanë në nivelet dijes barabartë. Por gjithmonë kanë mos përvu dy kategori me dy tjera. Pra rregulla që ka vendosur Zoti i Madhërisht është se nëse jep ti, unë do ta shtoj. Nëse e ndal bash koprac, thjesht ke ime një penalti që është e pamundur mos me pas pasurat në jetën e bote. Çka ndodh me një të pasur që kur arrin majat e suksesit e harron Zotin? Kjo është, domethënë, mos formimi i tina. Kjo është vlera e tij si njeri. Sepse nëse dikush pas ka një element këtë dunja që po moj ka më të bëjë me haru Zotin, atëherë ti një njeri që e ke zgjedh më të vogël dhe ke më të madhen. I dopt. Domethënë i dopt, sepse nuk ka në këtë dunja diçka që peshon më shumë se sa lidhje me Zotin Madhërisht. Sepse fundit jeta adhurat për Zotin Madhërisht. Jetën e të zhvilluar në tokën që ka kriju Zoti i Madhërisht. Shpirti është emanet që Zoti të ka dhënë. Pra çështje e harron krijuesin për shkak të elementeve të shkurta se bote, edhe pse fatkeqësisht në shumë raste pasuria bëhet shkak që njerëzit e harrojnë Zotin e Madhërisht. Dhe ajeti më i rënd, verseti më i rënd Kur'an që flet për këtë temë është kur Zoti thotë kur ata e harruan Zotin në ashtu pasurinë, derisa i fundosën me gjithë pasurinë. Cili popull ka qenë? Domethënë po flet përgjithësi se kjo rregull ekziston sot. Domethënë ka individ, ka shoqëri që ata kur tipën pas pasurisë bën arrogant ndaj Zotit, duke mos e kuptuar se Zoti ka vënë në sprovë. Edhe afçel dytë rrezikit. Dhe thot Allahu në ditë për ditëve ata tërheten me gjithë pasurinë që kanë duke mos e menduar se i vjen e keqja. E dini sa pasuni kemi në jetën e bote, që i njohmi në jetën e përditshme, që dje, për shembull, kanë rënë mramje të pushtetshëm. E kur janë çunë sabah janë çunë lypsa. Që se ke marrë me mend që ai pjesë e piramidet madhe të suksesit mund me ra deri me kanë i thjeshtë për 100 njerëzve. Dhe kur po flasun si është raste plot kemi na që diskutuara me ta. E ato se kanë bën mend që në ditë për ditëve në xhonën mëngjes e Zoti mbien këtë sprovë. Po se kjo jetë është ashtu. Nuk mundesh me sfidu Zotin. Nuk mundesh, ai i cili provon këtë dunjë. Me jetu pa Zotin e Madhërisht, ai do deli vogël për bote. Dhe çeli shembull thjesht, ato që se njohin bamirësinë. E dini që për çdo ditë vdesin milionera, e kush sa diamnin, sepse ai se ka nda pasurinë mes kanë. Dhe disa njerëz që s'kan qenë shumë të pasur, por e kanë nda pasurinë me të varfrit. Kur kanë vdek për shembull, është marrë vesh lajmi sepse për ta kanë bërë dua studentat, nxënësat, të varfrit, smutësh më radh. Pra kanë një shoqëria. Pra kjo është qëllimi i njerit jetës së botës, që pasurinë me vënë në kanale të drejta të jetës. Domosdoshmërisht kur flasim për pasurinë, normal që është edhe kjo pjesa tjetër për t'i ndihmuar të tjerëve. Po uç në ditët e sotme kemi pa që ka shumë njerëz të pasur që ndoshta kushtimisht po e quaj. Vujnë për pak famë, që më u përmend pak emri, edhe shohim që po i ndihmon njerëzve veç për më përmend emri i tij. Çka thot feja për këtë pjesë, meqense sa kemi lexuar, kemi pa që çka jep dora e majt, duhet me di dora e djathtë. Fakt, ekziston një rregull në Islam. Këta njerëz janë më të udhimët. Këta janë me një nivel të jetës që gjithçka e rrethon aja falsja, jo origjinalja. Se kanë pejgamberës. Domethënë fals. Edhe ç'është më interesantja, në ditë kur ti peshon veprat. Pse njeri bën bamirësi? Se don që ja bamirësi më kthy në virtyt, në vlerë. E nëse ai se ka bën për Zotin, se ka bën për ndërgjegjes. Kur kam marrë momenti ai me marrë meritin e së vepre? Çysh e merr? Për këtë arsye në Islam e mësojna. Por me qenë një vepër e pranuar dhe më kthy në problem. Duhet mi pas dy kushte. Një me bë për Zotin. Çka do që t'japim këtë dunjë? Çka do që të bëjmë për veprat mira? E kena përshëndim Zotin e Madhërisht. Nuk e bëjmë për famë, nuk e bëjmë për autoritet, nuk e bëjmë për meritat botës, po e bëjmë për Zotin e Madhërisht. Çka do e vogël që t'ja vim? E para dhe e dyta, vepra me kanë sipas ligjeve të Zotit të Madhërisht. Dhe bamirësia nuk mund të bëhet ndryshe, vetëm për hir të Zotit të Madhërisht, vetëm për hir të Zotit dhe sipas kritereve që ka caktuar Zoti i Madhërisht. E ata që kanë provuar me gjetë version tretë jashtë të dy versioneve, kështu një historinë, për shembull, në fund se si degraduar, sepse Allahu i ka dhënë dinitet njeriu që ai me kuptu kush është fals dhe kush është origjinal. Dhe kemi raste të tilla na që i varfëri
ndoshta në rrethana më të varfra të mundshme nuk e ka pranuar ndihmën e pasunikit. Dhe ka thënë s'më duhet ndihma jote sepse ti se ki për Zotin. E ti nuk mundesh me lut me ndjenjat mia. Pra se ka dinitet njeriu. E ata që duhen me ble dinitetin e njerëzve, ato do të kthehen në situata të mërshme. Zoti na ruaj pej. Flasim pak për martesën për shkak të pasunisë. Tash kemi përditshmëri që shumë çifte të reja e zgjedhin njëri tjetrin veç për hir të pasunisë. Ka ndodhur besoj që dhe më të kaluamën. Po çfarë familje mundet mu kriju kur kriteri kryesor i një vajze të re ose një djali të ri është pasunia e personit që zgjedh me jetu me ta? Kjo është me bën tregti me jetën. Kjo mënyrë e martesës, ky qëllim i martesës është me bën tregti me dinitetin njerëzor dhe me jetën në fund. Sepse nëse kriter që janë ka martesa, nëse kriteri i martesës është pasuria, e din që ai zotëri ose ai zoj e ka vu fatin e jetës vet me një pikpyetje shumë madhe. Një ardhmëri e dështuar në start. Një diçka që e paqëndrueshme. Dhe sot statistikat na flasin në Kosovë se çka po ndodh me martesa të tilla. Martesa në radhë parë është ideal që të jemi të qartë. Martesa është akt ideal. Ata që e kanë kufizu martesën me terme se martesa është interes, ja kanë huqme të madhe jetës. Sepse kanë bërë martesën një lojë të rrezikshme për fatin e çiftit. Kurse në Islam na thënë martesa është ideal. Në kuadër të idealit bën pjesë ndershmëria, bën pjesë ambicet reale të jetës. Me pas fëmijë, me shumë familje. Dhe bën pjesë edhe pasuria. Por nuk është pasuria kriter. Po flas me në Islam, kur në Islam nuk e ki, që me kanë pasuria kriter për martesë. Dhe ne po jetojmë me një kohë, këtu pas luftës së fjala, që na dhem zemra, ndjehemi fort me keqardhje, kur shohim 33 që objektiv të martesës kanë pasurinë. E pas një kohë të shkurtër, ka përfunduar pasuria dhe në mënyrë determinuese përfundon e fati tyne si qift. Por jo me kaq, por kanë marrë qafë edhe kresa tjera, 3, të me thonë fëmijë shumë e rrallë. Pra ne i themi njerëzve, nëse je sinqert në martesë, edhe konsideron martesën ideal, Allahu që e ka fatin jetës tonë në dorë, ka garantuar se ka më të pasuru. A nëse ti se ki martesën ideal, por e përdor kriterin e pasurisë, ta di që fatin e jetës e ke vu në pikpyetje që në ditën e parë. E nëse ti mendon se jeta është kaq e thjeshtë, që me jetu pa dinitet, edhe më bë vegël e materializmit, është çështja jotja, por në ditë kthehesh te Zoti dhe llogaria shumë e madhe. Njeriu është qenie identitare, njeri ka bërë identitet. Identiteti nuk blehet me parë. Edhe i burrit dhe i gruas. Njeriu ka një peshë. Po pse du të mungut me bë martesë për shkak të pasurisë, kur ndoshta Zoti i Madhërisht mas pak kohë të pasuron në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse ka garantuar në Kur'an që kush martohet por ideal, dhe në kuadër të idealit i realizon qëllimet e jetës, Allahu po thot do t'i pasuroj ka menja sa merë. E disa çifte kanë filluar jetën të varfër dhe pas një kohë të pasur, sepse Allahu xhallahu ala ka qenë dëshmitar i zemrave të tyre. Pra është gabim i madh kjo çështje, dhe unë ja dëshiroj më të mirën të mundshme trive tona dhe i këshilloj që të mos nguten, sepse pasuria është një armë jo fitimpruse për të ardhmen. Ne këto po flasim pikërisht për besimtarët e besimit islam, për ata që na shohin, uroj që ata të cilët kanë pak dyshime të bashkangjiten rrugtimin tonë, por nuk do të futemi tek tema e ndarjes së pasurisë brenda familjes, sepse dim shumë mirë si besimtarë. Po, shtem e gjanë dhe e dim shumë mirë pak a shumë se çush janë rregullat e besimit islam, po do më fut te dy familje. Njëra e varfër dhe tjetra e pasur që rrisin fëmijë të vegjël hoq. Do shta ajo e varfëra
mundet mu injektu të fëmija që kur e shet u hek babën ose nanën edhe nuk kanë shumë të mira materiale, ndoshta kur të rritet të ka me punu gjithçka veç mos me pa ma që gjendja është. Rrezikshmëri për një fëmijë kur të rritet në një familje të varfër që me deviju rrugës për me arrit deri te pasunia e para, edhe e dyta te familja e pasur, është ndoshta sprov shumë e madhe me rrit një fëmijë, të e marr parasysh që ai fëmijë nesër nuk ka mu përballë me shumë gjëra të vështira dhe nuk ka mja ditë vlerën as jetës as tjetrit. Të pyetja e parë, pse do të kemi frikë na me eduku një fëmijë nëse jena në familje e varfër? A di çka nuk kupton edukimi? Mi ia dhon pikpamjet e sakta të jetës. Nëse ne kemi dhon pikpamjet e sakta të jetës, çaj fëmijë që ata ambient të varfër, çka mendon ti? Mendon që ai do të ndjek rrugë të haramit për ta emitu këshin se është i pasur? Ai se ban ata. Pra gabim e kena qasjen. Nëse ne e formojmë fëmijën tonë, e edukojmë mënyrë më të mirë të mundshme, fare s'ka mi ba përshtypje sa është i pasur këshia. Fare. Ose është pa, ose sa është tjetri. Pra që t'jemi të qartë, ne do të bëjmë përpjekje maksimale që t'i edukojmë brezat e ri. Dhe kur t'i edukojmë i themi, jeta është trajektore e gjatë. Val. Mund është një ditë mësë më ka një pasur. Qysh e menaxhon jetën ti? A i thotë e menaxhoj se parimit janë këtu të shoj penjë, kjo parimi. Po nëse bash i pasur, qysh e menaxhon jetën? Thotë una përsëri që ndaj parimit. Pra i s'ka frikë për të ardhmen, as e miton tjetrin. Po gabimin e bëjmë kur e nxitmi në modelin familje. E themi qysh nin për shembull apo njerëz, thotë i kom thënë fëmijës jam ban çka duhet i pasur banu. E kjo është diagnoza e gabuar e jetës. Pra ky mund bëhet i tillë. Kjo vajzë që është rrit në atë mentalitet. Tu i thon prindi bën gjithçka veç e varfër mësmet. Kjo nesër komi trokit nder më të poshtë të mundshme. Dhe komi dekap në fotën e jetës vet. Po ashtu dhe burri, edhe moshulli. Por besimtari nuk i thotë kështu. Asnjëherë hiç absolut. Por edukon më të mirë të mundshme. Dhe çështja tjetër për shembull. Përsëri, frymëzimi i gabuar në ambient të pasur kanë bërë që fëmijët të dështojnë në pasuri. Sepse ai ka thonë fëmijës vet, këshire për shembull, baba shaban për ty. Ti kur i ke arrit këtë qëllimet e pasurisë, po si ka fol për vlera. Edhe pastaj ky, kur del në terren të shoqërisë, se jeta realit ja mendon që edhe pse është pasunik ai ka mjetu si me laçe këto, me mendjenet me laçesa, ai ka mërshit, ka mosmu, ka gjithçka njerëzore, po. Është në laç të jetë, sot jetë në prajer. Pra ka me përjetu një kur jetën. Por ja që ka me arë në stacion të ndryshëm që ka me pas të lashet madhe. Dhe po ja përcjellë nëse ka ku një rast që më ka prek shumë, me një pasunik shqiptar në diaspor, që djali ti, djali asreti. Ky pasunik shumë i madh. Edhe djali tina e merr një rrugë të gabune dhe injektohet me dozë të drogës. Dhe një ditë për ditë dhe tu lo, tu zajftu, tu asi, tu të me shku në spital. Edhe në spital i thujnë mjekt. Ky nuk ka pështim. Djala sreti. Thot, ky sistemi tina, nervore, ku e diçka, thot, është oti 1 minutat. Dhe të regon kjo pasunik. Thot, pi tham djalit, në dhimbje të madhe, o birë jem, kusht për unë i këtë, këtë shtratë. Tha, bab ti, mos më kaj ma, ti më ke prungt. Ti ma deka për në fatën e jetës. Thash, pse unë? Tha, e di në bab që ku të prishmi në shpi më në ardi në aksham, ta të prish qa unë, nana, motra, e tis në arshe. E kur në arshe, tha në aksham mirave tjera, na doshme me fol me ty, me bisedu si prind, tha ti na im shershe gojën me pare. Tha qatë ditë që mi ke thonë pare dhe mi ke thonë dilë si jam i lëthë, stu me diskutu me juve, thonë qatë ditë i ku pregu këtë drogë. Edhe sot një punë qëtu. Hoxh, i nderuar, mund të falenderoj shumë për kohën tuaj, ndonë se jeni shumë i ngarkuar edhe me çështje tjera, një temë shumë e gjanë, pasunia, bekim dhe sprov, por besoj që kemi sqaruar diçka. Faleminderit për ftesën e mirë pashme në tjetër. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ne kaq patëm nga emisioni sot të Mbardhëzi, qëndroni me programet e DTV Media. Njëherë pas emisionit tonë është emisioni live, laf pas darke, ku edhe ju mund të bëheni pjesë e këtij emisioni. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.